Okay, Prashantjati, Vimajas, and I'm totally happy that we are able to play tomorrow in a nice arena, Albasani against Cooksey. That's my first thinking, and we have very, very well motivated players. They are ready for tomorrow. Jam shumë i lumtur se të kenë një ndeshje të një fush aq mirë sa Elbasan Arena, edhe jam shumë i lumtur që kam lojtarë në ekip lojtarë të motivuar edhe në Nina Goti. Po, se të kuptoj pyetjen, e di se kena disa mungesa siç është Gurisht, Ardit Hoxha, Da Silva dhe Dunga, por kena lojtarë në ekip edhe mendoj se ato do t'i zëvendësojnë edhe mendoj se janë gati. Po, se të di dhe më thanë forcën e Kuksit, e di, i dim pak a shumë ato aftësitë e tyne, por besoj se që i dëshkojmë atje për të fitu dhe për të marrë pit. Po se e di dhe me thanë që Kuksi po kalon një moment jo të mirë, po për ne kjo nuk ka shumë rëndësi, unë jam i fokusun të skuadra jonë. Neshja e nesërme do jetë ndryshe për neshja që ka shku, sepse ne kina bo disa neshje të mira, dim mas, një rezult, mas disa rezultateve të mira, dhe me zi që presë me po ekipin, dhe me thanë me po ato rritjet e skuadrës edhe mendojnë vetëm për neshë. Ju e dini dhe më thani gjithë e dina që ne nuk kena mundësi me ble edhe me marrë lojtarë si që ka bëhë Tirana dhe ekipet e tjera, po ne jena përpjek edhe do përpjek na me marrë lojtarë që i përshtaten sistemi tonë edhe për Sisin është një djali mirë edhe do të sojko një në duke e pa, po normalisht që ati duhet ko edhe në fund dhe të vendosim si do bëjmë me te. Faktikisht, në fillim sezonit, shumë pak para se me fillu sezonit, kam pas një dëmtim që më ka marrë bajagi kohë, me thonë drejten. Po, gjatë tanë kësaj kohë, kam pas në shtetjen e stafit dhe momentin që jam këthy, janë mundu me mëna ato minuta që kisha nevoj edhe tash që ku jam gati, gati për me lutë. Po, absolutisht, është merit e grupit, e stafit, e qunave, e portit drejtues tanëve. Është një atmosferë shumë e mirë, jena një grup shumë i lidhën, edhe kjo transmetohet shumë qartë në fushën e lojës, është shumë e dukshme. Uroj që këta rezultate të vazhdojnë kështu, edhe të arrijmë objektivat e ekipit. Po, është e vërtetë që i kam kënë pjesë e Kuksit, megjithse prej atij Kuksit që kam kënë kanë mbetë shumë thojse asnjë lojtar, vetëm Veselimaj, edhe ai nuk e di a do të jetë gati për nesër. E pres me shumë dëshirë në eshin edhe urej që të dalim fitimtarë për i fuqës. Mendoj se ajo në eshje, ka kenë në eshje episodesh, edhe rezultati s'ka të regu ftyrën e vërtet në eshjes. Absolutisht që e kena përgatit në eshin, në eshje që ka shku në ka ba mirë, sepse kena një ufma mirë kundërshtarin, por i dina afsi tona dhe nuk dëna me mendu për të shkumen, po për të ardhmen, kështu që i shofim për parë. Unë mendoj se një nërë cilësit që është ndryshe është komunikimi, mënyra se si ne komunikojmë edhe mënyra se si ai na bën mundi, na lejon të shprehen na lirshëm në fushën e lojës. Edhe ky mendoj se është çelësi i suksesit, komunikimi edhe mënyra se si punon me ne, në anën psikologjike, në anën taktike, fizike. Po ti referohen, dhe më thanë, eksperiencës edhe karrierës, si futbolist, po ashtu edhe si trajner, normalisht ka një karrierë dhe një eksperiencë shumë të madhe. Edhe nuk mundem me thanë që nuk jam unë që mund të bëj krahasimin mes trajnerit, por rezultatet e tregojnë vetë më mirë se sa çdo gjë tjetër.